Përshëndetje gjithëve, dashur vëllezër dhe motra. Është padyshim një ditë e veçantë komunikimi. Në fakt nuk shkon shumë edhe kjo fjala e veçantë, sepse kryeministrin e kemi pasur në Lezhë mbi 10 herë që nga fitoria e 2017-s. Që tregon për një vëmendje të shtuar për Lezhën, për një vëmendje të shtuar për njerëzit, gjë që e sjell jo vetëm komunikimi drejt për drejt i kryeministrit, komunikimi i ministrave po ashtu në territor, sepse nuk besoj të ke ndodhur më parë që fill mbas fitores gjithë kandidatët i kthehen sërish takimin falënderimit. Nuk ka ndodhur më parë, ose më thoni nëse ju kujtohet, që ministrat të dalin të gjithë në territor në llogaridhënie, të dëgjojnë, të shihen sym-sym me qytetarët, mbajnë shënim dhe të rikthehen për të dhënë sërish llogari se sa dhe si janë përgjigjur problematikave dhe shqetësimeve të tyre. Nuk ka ndodhur më parë që qytetari i zakonshëm i Lezhës të ketë në dorë një instrument shumë të rëndësishëm, siç është ai i portalit bashkëqeverisjes shqipria.duam.al. Një instrument që ka vënë në lëvizje për çdo problematik gjithë qeverinë për të dhënë zgjidhje, zgjidhje të shpejta, por patjetër edhe për të shërbyer si një moment i madh reflektimi për çdo që abuzon me detyrën, për çdo që e sheh zyrën e shtetit jo si një moment të rëndësishëm për të shërbyer. Ndaj unë jam shumë e lumtur, do të thoja, që i përkas Partisë Socialiste, Drejtimit Edi Ramës, me këtë lloj ndjeshmërie për njerëzit dhe me këtë lloj të vërtete për punën dhe për rezultatin, duke folur jo nga zyrat, duke folur jo nga televizori, por duke folur drejt për drejt në çdo qytet e fshat të Lezhës. Edhe sot ka qenë një ditë e ngarkuar, po e tillë, ku kam parë kryeministrin e vendit tim të mbajë shënim teksa një sipërmarrës i suksesshëm fliste se si e donte fshatin me transformime të tjera dhe kryeministri mbante shënim, ashtu sikurse ka pash sipërmarrës që ju kishte ndryshuar gjithë prodhimi falë mbështetjes që kishin marrë nga qeveria. E pa tjetër, ja njësër e njësër investimesh, këtu në Lezhë, ju e dini, i keni haruar më rrugët për Tiranë për të bërë dializën, por kemi diçka të shtuar, sepse janë mbi 150.000 euro të tjera që janë shtuar spitalit të Lezhës në aparatura që do të thotë edhe më shumë shërbim cilësor në shëndetësi, sigurisht shtuar më pas 84 bebet e reja që morën bonusin e dhënë nga qeveria e Edi Ramës, pa folur për investimet e tjera në maternitetin e Lezhës. Dhe këtu do doja një falënderim edhe për drejtorin, mjekun shëmbullor, i cili na ka treguar se si kur njerëzit e duhur janë në vendin e duhur, e kthejnë në një kohë shumë të shkurtër shërbimin në një standard dhe në një cilësi të re. Por ne jemi sot këtu për të folur për shumë e shumë punë për Lezhën që duam e për bashkinë që duam. Unë nuk do doja të zgjatesha shumë, sepse jeni ju që do flisni patjetër kryeministri ynë, por do doja të ndalesha në dy ngjarje fare të vogla. Sot takuam një sipërmarrës i cili më tha që jam dirë shumë mirë kur mbyllët klasat kolektive dhe i nisët fëmijët drejt një shkolle tjetër, vjen mjeti transportit i merë çdo ditë dhe unë jam shumë i kënaqur që fëmija im nuk kam fëmijë të moshave të ndryshme, por janë të gjithë të së njëjtës klasë. Po shumë mirë, i thash. Por jam ndjerë keq që askush
por përkundrazi, kritikat e sharjet ishin shumë të mëdha për një proces që prindrit dhe fëmijët e duan. Unë sigurisht u ndjeva mirë që ky proces po funksiononte mirë në atë fshat dhe bëra vetëm thjesht një pyetje. Si ndjehen fëmijët? Fëmijët janë shumë kënaqur dhe po përparojnë në mësime. Kjo është e rëndësishme është puna, të rëndësishme janë rezultatet, pasaj gjithë të tjerat, shqiptarët janë të mençur, shqiptarët dinë të dallojnë, shqiptarët dinë të vlerësojnë. Do të atë flasë edhe për një moment tjetër. E dim Lezhën tonë të bukur me resurset e mëdha turistike dhe me vlerën e shtuar që i ka dhënë qeverisja Rama, vetë kryeministri i Shqipërisë, me iniciativa do të thoja dhe personale në bregdetin e Shëngjinit. Për ta kthyer atë në një resort turistik elitar. Zgjodhat i bëja pushimet këtë vit në Shëngjin, jo vetëm se të gjithë ne kështu kemi një kod etike dhe asnjëherë nuk i bëjmë pushimet jashtë shtetit, edhe pse çfarë nuk thuhet nëpër ato portalet e famshme. Dhe një ditë i shkrova kryetarit bashkisë. I thash, të lutem, jam këtu të ekrana e hedhur, ka disa papastërti, ka shumë tri dhe treja, por edhe turist që vim për të bëjmë foto, për të bërë foto dhe ngjanë shëmtuar dhe në disproporcion me natyrën e bekuar që është këtu. Po ku jem, më tha, jam për te godinës së mërgeshave. Dhe sigurisht ju prezantova me emër dhe mbi emër. Prita që të thoshte që po me njëherë kjo gjë do ndodhë. Përgjigja ishte, po çfa ke dash aq larg moj zonjë? Ndaj zoti kryeministër bashkë me deputetin Ndreu, me gjithë qytetarët e Lezhës, me gjithë strukturat e Partisë Socialiste, por jo vetëm, sepse një gjë është pak, por e sigurt, që dhe sërish, për bashkinë që duam, vota këtu në Lezhë do tjetë kuqezi. Do tjetë kuqezi të gjithë të bashkuar, sepse duam edhe më shumë të transformojmë Lezhën, duam të bëjmë edhe më shumë për shëndetësin, edhe më shumë për arsimin, edhe më shumë për infrastrukturën, edhe më shumë për kulturën se sa që kemi bërë deri më tash dhe projektet e gatshme dhe punën e ka filluar vetëm Edi Rama. Ndoqë që të ditë edhe kryetarin e opozitës që ishte edhe këtu në Lezhë, mua nuk ka rëndësi se ishi një grup i vogël ai grupi njerëzve të cilëve ai u fliste, por e kam ndjekur me ndjeshmërinë e një politikaneje për të kuptuar se çfarë kërkon ky njeri rrugëve të Lezhës dhe çfarë ju thot lezhjanëve. Gjithë fjala dhe thirrja për të nisur drejt Tiranës ishte unë e kam një plan. Unë e kam një plan. Unë e kam një plan. Ndërkohë që asgjë konkrete, asgjë reale, përpos një përvoje që ka folur se sa larg e ka mbajtur Lezhën, se sa me neveri flasin për Lezhën, kur i referojnë vetëm krimit, dhe se sa të paqartë janë për atë që duan për të bërë për Shqipërinë. Ndaj, lezhjanët janë të mençur, lezhjanët e din se ku është e vërteta dhe ku është puna, e din edhe konkretisht se nga kush i presin zidhet dhe hallet e problemeve tyre, ndaj faleminderit që jeni sot tu, do të jemi çdo ditë më shumë bashkë për të folur vetëm për punë dhe rezultate. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe mirë se u gjeta, më vjen mirë që jemi përsëri këtu për të bashkëbiseduar, po tani më në kuadër të një cikli takimesh publike në fjalën bashkia që duam për të ballafaquar me
qytetarët aspekte me rëndësi dhe me interes publik që lidhen me ecurinë e punëve dhe me jetesën në bashkitë tona, natyrisht në funksion edhe të zgjedhjeve të tashme. Nuk është një fushat elektorale, por është vazhdim në të njëjtën rrugë i një procesi qeverisës që për ne është i pandar nga komunikimi dhe nga dëgjimi i njerëzve. Më vjen mirë që sot patëm mundësinë të bëjmë disa vizita në disa sipërmarrje të Lezhës, sipërmarrje të bukura, sipërmarrje njerëzish me pasion edhe me vullnet, që të gjithë më konfirmuan atë që ne dim nga librat e llogarive të shtetit, se sipërmarrja e tyre është rritur, se perspektiva e punës tyre është më e mirë sot, që nga altini i famshëm i mrizit zanave, tek gjoka i agropërpunimit, tek ferma e florit, tek një biznes shumë i bukur familjar i poqerisë, natyrisht, disa pika që janë përfaqësuese për sipërmarrjen tonë Lezhë, po që janë vetëm një pikë ndet krahasim me të gjithë sipërmarrjen. Këtë vit perspektiva është edhe më pozitive për sipërmarrjen, sepse kemi bërë disa ndërhyrje shumë të rëndësishme dhe lehtësime të konsiderueshme që nga ulja për gjysmimi, faktikisht. Apo më sakt, ulja trefish e taksës, jo për gjysmimi, ulja trefish e taksës së fitimit për biznesin deri në 140,000 dollarë gjiro në vit, që tani më ka hyrë në fashën e biznesit vogël dhe taksohet vetëm 5%. Tek politika e re për agroturizmin që ka filluar të stimuloj shumë të tjerë që të ecin në gjurmët e altinit apo të pionerëve të parë të agroturizmit në Shqipëri, me një taksë mbi vlerën e shtuar vetëm 6% dhe tatim fitim vetëm 5%, tek masa historike e zerimit të taksës për të gjitha makineritë dhe inputet bujqësore për fermerët, që është një lehtësim i premtuar qysh në fushatën e parë të transformimeve demokratike dhe më në fundi mbajtur prej nesh, tek më pas mundësitë e reja të krijuara në funksion të zhvillimit më tejshëm të turizmit, dhe këtu është një zonë që ka i potencial shumë të madh ende të pashfrytzuar në një masë të konsiderueshme. Ashtu si kundër, nga ana tjetër, më vjen shumë mirë që këtu ne sot mund të themi disa gjëra që bëhen realitet, që kanë një vlerë të caktuar, që nga investimi në linjat e transmetimit të energjisë, një investim i konsiderueshëm, 3.65 miliard, që më në fundi jep përgjigje një shqetësimi shumë të kaherëshëm të mira banorëve të komunitetit lezhian për furnizimin normal me energji elektrike, si pasoj e mungesës investimeve. Sot aty ku ne ishim për të inspektuar një nga pikat ku po punohet, investimi i fundit ishte bërë në vitin 1971. Dhe, po në zemen, dhe ashtu si kundër aty, në shumë pika tjera, ku sot
ende qytetarët me drejtë ankohen për dobësinë e furnizimit, nuk janë bërë investime qysh në kohën e elektrifikimit. Ne kemi filluar dhe faktikisht në zonën e Bregdetit unë kam shkuar dhe kam folur vetë me të gjithë ata që kanë hotelet atje, ka pasi përmirësim shumë të ndjeshëm gjatë sezonit të fundit turistik, por kjo nuk është e vërtet njësoj për komunat dhe zonat më brenda. Ky investim në rrjet do të sjellë një lehtësim të madh në këtë aspekt. Ashtu si kundër, jemi gati të investojmë për një problem shumë të vjetër dhe shumë të diskutuar që lidhet me shërbimin për nënën dhe fëmijën në Lezhë, maternitetin. Do të ndërtojmë maternitetin e standardeve të fundit, siç kemi bërë në Sarandë, siç kemi bërë në Korçë dhe siç do të bëjmë në Berat e kështu me radhë për të pasur deri në fund të këtij mandati një sistem të shërbimit të nënës dhe të fëmijës komplet ndryshe nga sistemi thyes për dinjitetin njerëzor që trashëguam. Po ashtu kemi investuar në disa qendra shëndetësore edhe këtu në këtë territor. Në kuadrin e programit të rindërtimit të 300 qendrave shëndetësore të Republikës së Shqipërisë, 300 qendra shëndetësore që faktikisht i gjetëm të rënuara plotësisht dhe që brenda mandatit do të jenë të transformuara tërësisht me standarde komplet të tjera që ofrojnë një shërbim normal, dinjitos, parsor për të gjithë qytetarët që i drejtohen në qendrën shëndetësore si hapi i parë për një konsultë apo për një vizitë elementare. Sa herë kam ardhur në Lezhë që kur kam filluar të merrem me politikë, kam dëgjuar rrugën e Torovicës, rrugën e Torovicës, rrugën e Torovicës. Torovica është edhe në historinë e Skënderbeut si emër dhe është një hall që nga koha e Skënderbeut në një farë mënyrë. Për pak ditë do fillojmë rindërtimin e rrugës Torovicës. Dhe projekti është bërë, kontrata lidhet gjatë tyre ditëve dhe më në fund banorët e asaj zone nuk do të ndjehen të fyerit e mdhenjtë të gjithë komunitetit pasi ishin praktikisht të braktisur, të izoluar edhe më kujtohet kur erdhëm për fushatën elektorale, bëm një takim me një përfaqësi ata e kishin kapërcyer. Ata e kishin bërë kapërcimin që unë shpresoj që ta bëjnë të gjithë shqiptarët, kapërcimin e të majtës dhe të djathtës. Kishin shkuar ata për te të majtës dhe të djathtës dhe ishin të gjithë drejt me sy ke fundi rrugës. Kush na çon ke fundi rrugës, është ai që duam. Kush na lë këtu në fillim të rrugës, s'kemi më punë. Edhe më than, a do e bësh, a s'do e bësh. I thash, besoni dhe kontrolloni, votat si doni, po për ta bërë, ta bëjmë. Dhe faktikisht, rruga do filloj për pak ditë që i do vim prapë dhe unë nuk presë shirita asnjëherë, po do marri palë gërshërët në dhaja që ti presë, ta presë shiritin në kë këtu, sepse për investimin në sistemin e transmetimit të energjisë 1 dhe për rrugën Torovicës 2 ka merit veçantë që ma ka rroganis kokën non-stop. Do më thonë, imaginoni të japë vetëm një shëmbull, se mund të japë shumë shëmbull, por nuk e o them do të gjitha, se pastaj ju havet oreksi ju tjerve, po imaginoni në kulmin e atyre komunikimeve me studentët, kur ishin gjithë kapur nga ato ethet revolucionare, edhe unë rria në atë zyrën time në telefon dhe WhatsApp-i dhe në tretë mëngjesit, dhe nuk e di
qindra, mijëra studentë që shkruarin lloj-lloj mesazhesh që nga budallëqet më të mëdha deri te mesazhet më interesante, dhe në mes gjithë atyre në dytë natës dilte mesazhi shef apo mbyllet ajo puna e rrugës Torovicës apo jo. Mirë po, në atë mori mesazhesh kur ti e shef tjetrin online, ti kujton se tjetri po të shef ty, po në fakt unë kisha 1000 gjëra të tjera aty. Edhe policia ndërhynte prapë. Si dush ti në fakt asnjëherë s'na ke pas seriozisht ne e ca mua bete si që ka ky ato. Edhe në fund fare më në fund e pranoj që u kry kjo punë. Kështu që tani e fundit gjë që më ka mbetë është kam porosit një palë gërshërë të mbaja që të presi shiritin ky bashkë me ata që e kanë kapërcyt majtën dhe djathën në Torovicë dhe të ndërtojmë atë rrugë. Por nuk është vetëm ajo rrugë, sepse ajo rrugë zgjidh një problem të vjetër edhe faktikisht krijon një hapësirë për gjithë atë komunitet, për plus dhe për gjithë atë zonë që ku njerëzit mund të kthehen, jo për të banuar ndoshta, po për të punuar gjithë atë territori që janë atje. Por është rruga tjetër shumë e rëndësishme që ne kemi në proces, që është shëngjive Lipoja. Shëngjive Lipoja është një aks strategjik për zhvillimin e turizmit dhe për një lidhje direkte, jo vetëm mes Lezhës dhe Shkodrës, dhe jo vetëm për të mundësuar një zhvillim turistik në gjithë të brez, por edhe me Malin e Zi. Ne kemi diskutuar me Kryeministrin Malin e Zi edhe në takimin e të dy qeverive për të ndërtuar bashkarisht dhe urën mbi Bun, që është një distancë shumë të shkurtër, dhe pastaj për të dhënë mundësi të një lëvizje drejt për drejt turistëve nga dy anët, gjë që do të sjellë një rritje të madhe të fluksit që vjen drejt Shëngjilit dhe drejt Lezhës pa diskutim, po do ndryshoj komplet edhe komunikimin mes dy pikave me një rrugë të standardeve më të larta dhe me një rrugë që është një nga rrugët më të bukura të Shqipërisë nga pamja e panoramës që ofron. Po ashtu jemi në përfundim të procedurës për rrugën tjetër, Milot Baldren, që do të bashkohet me autostradën dhe do bëj të mundur një akses shumë të shpejt edhe shumë të sigurt, pasi ende gjithë ky aks, ju e dini më mirë se unë, sepse e përshkoni shumë shpesh, është problematika nga pamja e standarde dhe nga pamja e sigurisë. Sot në Tiranë lindën trinjakët e parë të vitit edhe erdhën të tre me nga 1.200.000 lekë me vete. Gjë që për para disa viteve do t'ishte pa imaginushme. Ne trashguam një bonus të bebes që ishte 50.000 lekë të vjetra, që kur e pata vënë në Bashkinë e Tiranës shumë vite për para, e mori pastaj dhe e bëri standard për gjithë vëndin qeveria e më pastajme, mirë po mbeti aty. Dhe ne faktikisht e tet fishuam për fëmijën e parë, e 16 fishuam për fëmijën e dytë dhe e 24 fishuam për fëmijën e tretë. Po shifsha disa komente para se të vija këtu, që disave që e kanë të pamundur që të shofin edhe pse Zotia u ka dhënë sytë, e kanë të pamundur të dëgjojnë edhe pse Zotia u ka dhënë veshët, e kanë të pamundur të mendojnë edhe pse Zotia u ka dhënë qëndrën e përpunimit të sinjaleve me jashtë,
Thoshin që e çaj rani 1.200.000 lek për një fëmijë. Që të bëj fëmija me 1.200.000 lek? Që t'i përgjish të e njëzë? Si, që t'i thush? S'ke që i thu fare? Ose do t'i thuash edhe që thoshin pleq dikur amanet mushkat. Ndërkohë që, pa tjetër, ne, duke thënë gjitha këto, absolutisht nuk pretendojmë se kemi zgjidhur të gjitha problemet, apo se njerëzit duhet të ndjehen të lumtur dhe duhet vetëm të brorasin kur ne ju dalim përpara. Absolutisht jo. Por ama, nëse krahasohemi me nga Unisëm, s'ka krahasim në asnjë aspekt. Dhe Unisëm andej nga e filluam pasi populli i largoi ata nga zyra. Tani e thalin dita, ka dal ai miku im nëpër rrugë dhe thot kam një plan. Natyrisht kur ke një plan ta bësh naftën 300 lek për litër, patjetër që më falni, energjin 300 lek për litër, patjetër që je në kushtet që mund thush çat dush. Dhe pastaj është nafta 300 lek për litër apo është energjia 300 lek për litër? Janë të dyja 300 lek për litër? Si të vi? Nuk ka rëndësi. Thua, çfarë të duash. Ajo që vlen ama është ballafaqimi me faktet dhe me rezultatet. Dhe sot unë jam këtu për t'ju thënë që ne kemi nevojë që të kemi në Bashkinë e Lezhës një krah. Unë nuk bëj politikë me marrjen e rolit të prokurorit apo të gjykatësit, as nuk jap vendime gjykatash dhe nuk jap dënime paraprake, po me thënë drejtën kur e shof kryetarin e opozitës, në krah me kryetarin e Bashkisë Lezhës, që ka një akuzë për grabitje pronësh, dhe që nuk lë gjë pa thënë me libër shpie, i pari, jo ky i dyti, në emër të drejtësisë, në emër të pastërtisë, në emër të Shqipërisë, them që ka një problem të madh me të gjithë ata që vazhdojnë, i shkojnë pas dhe i besojnë. Ka një problem shumë të madh. Ka një problem shumë të madh, siç ka një problem shumë të madh për ne, pa tjetër, sepse ne nuk kemi një opozit që na sfidon. S'kemi një opozit që na sfidon me ide, që na sfidon me argumenta, që na sfidon me program, që është një alternativ, që realisht ka i plan. Kemi një opozit që na sfidon me vezë. Me vezë, gjuajn ata që nuk dëgjohen, që nuk kanë mundësi të dëgjohen, ata që nuk kanë mundësi të flasin, ata që nuk kanë mundësi të shfaqen as gjikundi, në rrugë, në protesta, me vezë mund gjuaj një iri, një ere, për të thënë, e, jam dhe unë këtu, kam dhe unë diçka për të thënë, po një deputet që gjuan me vezë në parlament dhe një opozit që Eduard Roket dhe për shkak gjuajtës me vezë e promovon në byron e vetë politike, ose një opozit që vjen në parlament për të treguar muskujt, për të treguar forcën, për të kërcitur dhëmbët, për të dale, për të bërë skena fizike, për të qajemi. Si jemi Federata Mundjesit.
S'kemi dalë atje të tregojmë se kush është më i Zotit, të tregojmë muskujt apo kush është më i Zotit të shaj tjetri më shumë. Dhe natyrisht, populli e thot, kush fle me qenin, ngrihet me pleshta. Futesh në një sallë që ti shkon për të diskutuar, për debatuar, për të përplasur për idet, dhe ndeshesh me njerëz që në një moment caktuar të marrin dhe ty me vete, se do përgjigjesh. Mirë është të mos përgjigjesh, po një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, një moment njëri edhe ti edhe do përgjigjesh. Dhe në fund kush fiton nga gjithë kjo? Askush, vetëm humbet respekt politika, humbet respekt parlamenti, humbasin respekt ata që në fakt janë votuar për një gjë krejt tjetër. Nuk dua të zgjatem më shumë, duhet të them edhe diçka në fund, përpara sa t'ju jap mundësinë që të bëni pyetje, të thoni, të ngrihni shqetësime. Ne patjetër që kemi të meta, patjetër që kemi bërë gabimet tona, patjetër që në procesin e qeverisjes jo gjithçka e bëjmë si duhet dhe jo të gjitha gjërat që duam mund t'i bëjmë. Për shembull, nëse ne i përgjysmuam tarifat për studentët apo i bëm zero detyrimet për gjithë ata me 90 dhe me 10, për gjithë ata që vinë nga familje me ndihmë ekonomike, madje u vum dhe i bursë 100.000 lekë në muaj, këtë e bëm jo thjesht sepse ata kishin drejt, por dhe sepse ne kishim mundësi. Gjë që se kemi pas disa vite më parë. Nëse protestet do kishte ndodhur 2 vjet më parë, 3 vjet më parë, ata mund të ishin akoma sot në protestë dhe ne do i thoshim jo, kjo nuk bëhet. Jo se ata s'do kishin të drejtë, por sepse ne do e kishin të pamundur. Dhe mundësitë e reja krijohen me mundës. Pa tjetër që kanë pas të drejtë qytetarët e Lezhës edhe 2 vjetë për para, edhe 3 vjetë për para, edhe 5 vjetë për para, edhe 10 vjetë për para, kur janë dëshpëruar nga ikja e energjisë elektrike, sa po frynte era e parë. Por 2 vjetë për para ka qenë e pamundur për të bërë investimin që po bëjmë sot. Ashtu si kundër sot është e pamundur për të bërë, nuk e di, një investim tjetër që me siguri është dhe ai domosdoshëm, ama duhet të krijojmë një mundësi të re që ta bëjmë ato tjetrin, ato tjetrin, ato tjetrin. Dhe në fund fundit, Shqipëria nuk është asnjë gjë tjetër veçse shtëpia jonë e përbashkët që rregullohet dhe përmirësohet njësoj si shtëpia e secilit prej nesh, si shtëpia e secilit prej jush. Nëse secili prej jush e kthen kohën pas se si e ka pas shtëpinë 25 vjet, 30 vjet përpara, sigurisht që sot shumica dërmuese, 99% e kanë shtëpinë më të mirë. Ama janë dashur vite, është dashur punë, është dashur mund, janë dashur kursime, është dashur që të bëjnë gjërat në radhë për të ardhur tek ajo që është sot dhe që patjetër gjithë secili do ta ketë edhe më të mirë. Por që ta ketë edhe më të mirë duhet krijuar mundësi të reja. Dhe në këtë qeverisje, ndër shumë gjëra që unë besoj, kanë ndodhur fal nesh, dhe nuk do këshin ndodhur po të mos ishim ne, është mundësia që ne kemi dhënë çdo qytetari, çdo njeriu të zakonshëm kudo që është, që të lidhet me ne në mënyrë drejt për drejt, dhe të angrejt drejt për drejt problemin, dhe nëse ka drejt të marri zgjidhje, pa pas nevoj të ketë një mik, të ketë një kushuri që ka njoje, të ketë një parti që ja bënë, Uzmetin, apo të paguajnë lekë, me platformën e bashkëqeverisjes. Unë e përsërisë çdo ditë, pa tjetër që ne jemi larkë spasur një administratë që vepronë ashtu si që duhet. Por ama, sot, se cili ka një mundësi që se ka pas dhe i dhe. Që me një veprim në telefon, për mes internetit, të shkoj të këtë platforma
të Shqipëria që duam .al dhe të shkruaj problemin e vet. Dhe në atë moment të ketë në kra qeverin drejt për drejt, jo drejt për drejt. Çështja të shkoj drejt për drejt në ekranin e ministrit përkatës dhe për 10 ditë problemi të marri përgjigje dhe zgjidhje në rastin kur të takon. Dhe të 2000 që janë këtu me ne, janë dy dëshmitarë të këti procesi, unë do t'ju jap fjallën në radhë, për të thënë se si konkretisht, çka po them unë, ju ka dhënë mundësinë të zgjidhin një problem të tyre. Jam Mark Gjoka, për ata që nuk me njohin. Zoti Kryeministër, kam deri në veçantë ju them mirë se erdhët në Lezhë. Por jam edhe personalisht i emocionuar që jeni këtu, sepse vetëm sa herë vini ju, unë lejohem të hynë në këtë salë. Në këtë institucion që pothuaj se ka 20 vite që unë i kam dhënë jetën time, si një punëtor modest i këmbës. Dhe sa po mbaruan zgjedhjet dhe në bashkinë Lezhë erdhi Partia Demokratike, me datën 1 shtator më emëruan zëvendësimin nga detyra e përgjegjësit të Pallatit të Kulturës, sepse më kishte emëruar Zoti Viktor Tushaj. Më kaluan specialist, kur unë fillova të ngrej një band muzikore për fëmi, ata e pan të arsyshme që kjo band mos të zhvillohi, dhe në prak të krishtlinjeve më solën si dhurat vendimin e largimit, përmes një njoftimi me shkrim që unë du të paraqitesha me datën 8 janar 2016 të kryetari bashkisë. Me datën 8 janar unë u paraqita në bashki, shërbimi rojës më thotë, sot nuk ju takon kryetari, në ditët në vazhdim pa tjetër që du t'ju takoj. Për 10 muaj me radhë, unë vazhdova e se jaket dhe fatmirësisht dëgjoj një dark që Zoti Lulzim Basha soklinte me të madhe që Edi Rama po përjashton nga administrata, po shkatëron administratën duke përzën nga puna njerëz të përgatitur, profesionist, edhe unë thashë shqyrë që erdi rasti, edhe i shkruaj një letër. E prita një muaj, nuk më ktheu përgjigje, thashë nuk ka pas kohë, ja përsërita edhe një herë ankesën time, kjo punë zgjati 10 muaj, rastësisht takoj Zotin Pierin dhe më thotë të kanë përzën nga puna, i thashë nuk më japin vendimin e largimit, se unë në regullë nuk duhet të më mbajnë edhe s'ka asnjë problem. Më thot tako zyren e punës, zyren e punësimit në Lezhë dhe unë duhet falenderoj sot Zotin Fatmir Delishi, i cili më përcoli tek inspektoriati i punës sepse puna ime aty kishte mundësi që dende zgjidhe dhe unë duhet falenderoj të gjithë specialistët e inspektoriatit punës me Valentin Gjetën, e në mënyrë të veçantë me drejtorin Gjin Qupi që për 10 muaj nuk u mërzita si herë me mua. 4 herë më soli tek bashkia inspektoriati i punës, me pretendimin që do të më pagunin edhe 10 muajt, të 4 herët për sërime në zorën, përfundimisht e pashta arsyshme që zgjidhja do të ishte platforma për Shqipërinë që dua. Dhe në emrin tim, Mark Gjoka, ju garantoj që për 10 ditë, mbi 4-5 telefonata në ditë më merrin nga specialistët e ministrive përkatëse dhe më jepni informacion edhe më kërkoni informacion. Dhe ditën e 10, më vjen përgjigje nga Ministria e Financave, një përgjigje të cilin unë e qova dhe sot ajo është në gjykatë. Dhe shpresoj shumë që do gjejë një zgjidhje edhe me sistemin e ri të drejtësisë. Mirënjohjen për ju, Zoti Kryeministër, për të gjitha institucionet edhe për komunitetin e mrekullueshëm lezhian. Në mënyrë të veçantë për rinin, unë kam dëshirë të aja përmes një mesajë, ashtu si që din të japin artistët.
Ti më kërkon, unë të kërkoj, tu fapse spondo, letë zanin e tano kur një gjoj, bora shkrin nga mo leto. Dhe juftoj të gjithve që ti shkrim akujt dhe borën e keq kuptimeve dhe të mos kuptimeve, të bëhemi pjesë asaj platforme dhe letë zgjedhim të gjithë së bashku atë që do të vendosë kryeministri Shqipërisë si përfaqësuesi i tij në bashkinë Lezhë. Më lejoni jashtë konfliktit interesit, unë do të propozoj zotin Pierin Ndreu për ta kthyer Lezhën një mbretëresh të qyteteve shqiptare. Faleminderit. Ajo kënga ishte për Lulin, se me Lulin keq, ço letra apo s'më përgjigje, po s'ka problem. Edhe un probleme kam pas për të taku, se i thosha, aman takohemi, nuk më takon, dhe prap du më takoj, po, a sa ti bëj që këto, sa të bëj një që këto, sikur zdo. Edhe i, atë, sikur zdo, e ka me protesta, me qadra, me revolucione, me përmbysje, shkone për Shqipëri, mbledh gjithë dynjan. Ata franin me shoqnin e tokave, edhe, hajde një të rëzojmë, është mesaj dashurie, po nuk ka kurajën ta thot hapur që ku e ka hallin, edhe pastaj, unë së shpuna nga i, se ishë artist, po unë habitem me këta që vazhdojnë edhe kujtojnë se i do bëjë revolucion. I shkojnë mrava dhe në këtë herë ka seriosisht. A i seriosisht ka vetëm ato që nuk thot, që do pa tjetër që takomin e dy. Përsa i përket asaj, ne nuk kemi artu për të zgjedh kandidatët, kështu që mos na fusin këto situata. Edhe unë me ty jam, po duhet ta lëm procesin e përzgjedhjes kandidatëve që të jetë proces për të gjithë në mënyrën se si do të bëhet, që mos kemi kështu sikur dikush po, dikush jo që tani, edhe kështu në i momentin e dur të shpallim të gjithë kandidaturat. Kjo që bëjmë nuk është fushatë, thash dhe jërë, është një cikl takimesh publike, aty ku ne kemi bashkin për të folur për çka kemi bërë dhe çka duhet të bëjmë, aty ku se kemi bashkin, sigurisht për të folur se çka kemi bërë si qeveri, por edhe se çfarë mund të bëjmë nëse kemi bashkim. Unë nuk dua të bëj, thash, aq më tepër në rastin ku drejtohet bashkisë Lezhës, që është edhe në atë hallin e vet tashti që si do i shkoj puna me prokuroria e me gjykata e me gjithë ato historitë e tokave ku për fat keq ai dhe të tjerë janë të përfshirë. Dhe jo vetëm ai dhe tjerë këtu në Lezhë, po janë dhe disa në Tiranë që bëjnë thirrje për revolucion që janë të përfshirë. Por dua të them që nëse ne kemi edhe drejtimin e bashkisë, sigurisht që mund të bëjmë shumë më tepër. Dhe në fund të ditës kur vjen puna dhe fjalët, nga i herë edhe ne që jemi brenda fare në parlament, ne veritemi, jo më njerëzit. Por, kur vjen puna tek veprat, është më e thjeshtë besoj. Mjafton, të shohësh çfarë ishte dhe çfarë është. Çfarë është nuk është më e mira. Ka dhe shumë më mirë se kaq, por është shumë më e mirë se çfarë ishte. Dhe çfarë ishte, janë ata. Çfarë është, jemi ne. Tani, çfarë duhet të jetë, do ta bëjmë o ne, o ata. Kush mendon se mund ta bëjnë ata, ka i problem. O do të vizitohet nga syt, o do të vizitohet nga veshët, o pastaj duhet të vizitohet nga mendja e kokës, sepse realisht është problem i madh. Është problem i madh. Syt t'i ka dhënë Zoti dhe nëna, dhe ti shef. Veshët i ka dhënë
Zoti dhe baba, ti zdëgjon. Mëndjen ta ka dhënë Zoti dhe dy bashkë nën e babë, ti s'mendon. E kush mendon për ty? Luli që kërkon të këmi letra. T'ja lesh Lulit, t'ja delegosh Lulit, mendoj për ty, është edhe më keq se t'ja lesh Saliut. Se ku e lesh Saliut, pak të në shkon thynë kokën bashkë me Saliut. Kurse me këtë, del gjithmonë me kishtë ngoj. Me kishtë ngoj. Dhe kjo se ka problem. Se kjo ka vetë një problem, si të në takoj mua. Jam Paulin Leshi, drejtues në sektorin zjarfik Skurbi. Ne kishim një problem me punonjësit. Ishte kriju një ngërç institucional. Punonjësit nuk merrshin pagën dhe gradat që u takoshin ligjërisht. Mu desh që shkruaj në portal dhe zgjidhja ishte më e hershme. Sinqerisht, mund ta them pak shumë pa ndyshje, që shkrimi në portal për problemet e krijuara është zgjidhja e durë. Më faleminderit. Platforma ka dhe një gjë të mirë që as nuk kushton lek, as nuk kushton kohë. Dhe askush nuk ka nevojë të besojë kur dëgjon dëshmitar që thon unë e provova dhe ishte ashtu. Mjafton ta provoj. Ta provoj që a funksionon apo nuk funksionon. Nëse ke të drejtë, merr të drejtën. Dhe mbi të gjitha, na jep dhe ne mundësi që të ndjekim pastaj me një proces hetimi administrativ sepse je penguar më parë dhe aty kur mendohet që pengesa ka qenë për arsye të pa justifikueshme. Personat ndëshkohen që nga vretje, tek largimi nga puna dhe deri tek ndjekje në prokurori. Besoj që po të mendojmë sot se në një vit jetë platformës janë mira njerëz që kanë marrë zgjidhje për probleme që përndryshe nuk do i kishin zgjidhur dot, se nuk do i dëgjonte njerëj. Për të kuptuar që realisht për herë të parë ne kemi një qeveri që realizon atë që thuhet gjithmonë. Sa herë keni dëgjuar në përfushatë elektorale apo e kemi lexuar ato postera, zëri vota jote, zëri im, zëri jot, vota ime, më jep zërin, të përdor zërin, ti ke zërin, më jep mua, unë me zërin tënd do bëj për ty zëri. Edhe e keni pa vetë, i keni dhënë votën edhe s'ja keni dëgju më zërin, s'ja keni pa më ftyrën përveç në televizor. Ndërkohë që platforma realisht është zëri i çdo kujt që dëgjohet dhe çdo kush që respektohet në kërkesën e ti për të marrë një drejt të penguar ose të shkelur. Shumë njerëz nga këta profesorët e televizorëve, edhe mjeshtrat e këtyre broçkullave të Kazanit thonë që ç'është kjo? Sepse do të funksionojë shteti, do të funksionojnë zyrat. Kjo është një shpikje shumë e thjeshtë që na jep mundësinë ta realizojmë teknologjia. Të gjithë kemi një spion në xhep. Edhe përmes këtij mund të çojmë fjalë më një herë. Duke zëvendësuar zyrat e marrëdhënieve me publikun me letra. Për shembull, artisti i vërtet këtu i ka çuar atij artistit tjetër letër. Ku e ka çuar? Tek zyra e marrëdhënieve me publikun e Partisë Demokratike. I ka çuar letër me telefon. Më mirë, pas këtij teknikë që se di unë këtë letër me telefon. Çuaja e letrave ka qenë praktik edhe gjatë mandatit tonë të parë. Vinin letra në kryeministri, çfarë bën kryeministria? I merrte dhe i çonte nëpër ministri. Pastaj ministrit në shumicën e rasteve s'përgjigjeshin fare. Ndërsa kjo është
që zyrën e marrëdhënieve me publikun të çdo institucioni ti e ke në xhep. S'ka nevojë fare të nisësh, shkosh atje, të presësh në radhë, të kërkosh drejtorin, të gjesh mikun e drejtorit, të pagush lek fare. Ti e ke këtu. Nëse ti shkon te Luizni dhe te Luizni nuk t'japin përgjigje, te hipoteka s'japin përgjigje, te taksat ti kërkon tankohesh për një faturë, ku diun te Osheja, kudo qoftë. Ti nuk ka nevojë të rrish të kërkosh drejtorin e të gjesh miket, mjafton të marrësh bundimin 2-3 minuta, ta vësh ankesën tënde tek platforma dhe ndodh ajo që dëgjuat, do të marrin vetëm telefon, do të japin informacion, do të kërkojnë informacion dhe brenda 10 ditësh do marrësh përgjigje. Nëse takon, të takon. Dhe merr atë që takon, nëse s'takon, s'takon. Nuk bëhet, dhe hajtë mirë pafshë. Por aba do marrësh përgjigje, nuk do rrish rrugën. Tani, kush ka çfarë do qoftë, pyetje, shqetësime, kritikë, edhe të çarat i mësuar i durojmë. Kush? Dy gishta, po. Jepja mikrofonin. Jepja mikrofonin. Ska gjë, fillopi dy gishta, pasaj nëzirë gishtat e tjerë. Ska rëci. Ne këtu se kemi problem. Kështu jena mësu më shkollë, me leje, e mësus. A, kështu e, këta ke për të kërku leje. Mark. Mirë. Mark Tuku, prej Raboshtet i Përzëgutum. Të falenderoj për zemësisht se më dha drejtën e fjallës, se të flasë, balë për balë me kryeministrin e Shqipërisë. Menimi jam është se ju jeni kryeministri i gjithë shqiptarëve dhe jo vetëm i socialistëve. Dhe problemi jam është që unë kam një pronë, një troje shkollët mesme, për i namë dhe lëmesa, jam tash mbi 20 vjetë dhe më derë, e sra latë me asë një përgjigje, asë një gjanë nuk më japi. Ta ka, është nga to që ka marë frani, apo është tjetër kjo? Fali minutë. Frani po thotë ashtë me ministrin e arsimit, thotë. Dhe bile mundësisht mas fëllë, thotë, se i prish punë vetit. Me gjitha ta, unë asë nuk kompensim, me se këthim e kam mërujt në 97, në të zhjitë e 97, e kam mërujt të mërujt. Dhe që që kërkon konkretisht, e ke togën? Kërkoj, ju më tukë në kohë shkolla. Êshtë e shkollës? Në më dëllu me sa. Êshtë e shkollës. Dhe nuk ma është kompensu, asë nuk ma dhe në asë një loj. Këtë shqetë si në kisha. E kuptova. Edhe ti bëj atë që po them, që të mos bëjmë shumë fjalë dhe pastaj të harrohemi. Tek Shqipëria që duam pik alë, e ke në telefon, në qovë se gjendo të telefon, tek njësi administrative, tek posta, tek zyra që kemi hapë ne këtu për këtë punë, shko, vendos të dhënat personale, dhe kuptimin emër mbi emër, dokumentacionin që ke, dhe brënda 10 ditësh dhe marrësh përgjigje. Bëj, s'bëj. Kam bëdhe, për nes, kam bëdhe një letër dhe ma ke... Le, letërën pra, se unë kam, të përshpjegoj. Tokën me i fjalë me... Unë atë për të shpjegoj. Bëj e kështu si për të them unë. Për 10 ditë të marrësh përgjigje. Qofse bëj, do të thonë bëj, qofse s'bëj, do të thonë s'bëj. Faleminderit. Faleminderit. Jepja pak këtu. Përshëndetje. Këvaj 29 vjetë që unë jam antar i Partisë Socialiste, banoj në Shëngjin, kam 4 antar të Partisë Socialiste e këmë shpi, kam 3 vjetë që kam marrë lejën e legalizimit të banesis, edhe certifikat në prëndësis janë të mësërallat tash 3 vjetë. Se si a puna, te ka puna, e din ato. Kjo puna është veç për gabimit edhe dhe specialiste dhe aty. Kam djalin, kam marru shkollën e lartë, me masë... Po, është ai drejtori hipotekës tu? Jo, s'ka problem. Nuk ka problem. Dëgjo, që mos ta zgjasim. Është e njëjta gjë,
Ne po ta shikosh në aktivitetin javor që bëjmë për platformën, çdo javë ka raste të aluiznit, raste të hipotekës. Bëhe vendosjen e çështjes tek platforma për 10 ditë, nëse të takon do ta marrësh 10 ditë. Po i kanë të gjitha dokumentat. Tashti, më fal se unë nuk kam panë një shqiptar që thotë duk më takon ajo që kërkoj. Unë se kam takuar akoma një shqiptar që thotë kjo s'më takon. Çdo shqiptar kërkon gjën që kërkon, thotë më takon. Ti shif Lulin, s'ka fituar si palë zgjedhje, thotë më takon pushteti. Lulis edhe du pas zgjedhje, thotë. E kupton? Lulis shqy, që, jo, e kam fjalën që shive. S'ka fituar një palë zgjedhje, thotë më takon pushteti dhe du pas zgjedhje. Tashi, çfarë i bësh? Edhe ai shkruaj ke platforma për 10 ditë ja në përgjigje. Kështu që shkruaj ke platforma edhe ja edhe kam se për te asaj se Luli e kanë Terezi. Halli nuk është i Lulit, është atyre që vazhdojnë të shkojnë mbrapa Lulit, po në rastin konkret tek platforma për 10 ditë, nëse ke legalizimin, shpesh herë ndodh që hipoteka dhe legalizimi kanë harta të ndryshme. Ne e kemi dhënë urdhin të prerë që në qoftë se Aluizni të jep legalizimin, hipoteka duhet ta regjistrojë. Nuk duhet rrit të merret me hartën, sepse harta e Aluiznit kur jepet legalizimi është harta e saktë. Ndërkohë që ne tani kemi hyrë në procesin e përputhjes së hartave, që është një histori në vete, dhe të bashkimit të këtyre dyjave. Shumë shpejt, ligji është bërë gati, do të shkojë parlament, do të kemi një agjenci të vetme, nuk do ketë më Aluizën dhe hipotek, që bëj ecë jake dhe e kthejnë shpeshherë qytetarin në top ping-pongu, po do jetë një. Ti shkon, legalizon, hipotekon, merë dokument. Por në rastin konkret, bëj këtë dhe është e sigurt që brenda 10 ditësh do marrësh përgjigje. Ktu janë edhe ata të platformës që vinë gjithmonë për takime. Mas mbledhjes të të japit një asistencë nëse është e nevojshme, po besoj që me telefonin dhe me njerëzit në shtëpi mund ta bësh fare kollaj. Edhe kjo gjë do marrë zgjidhje. Jam i sigurt. Po i bëj. Jebja zotë njësë të jebja. Në fakt për para ishte aji, po s'ka bërë. Kam zonë a bolë për zotën. Jem gjënë gjinin nga këllëndeti. Unë kam i shtetësim, kam 16 mujë që nuk më ka ardhë kush me pasë e hadin e drejtave. Kam shku 1.000 këllëdhat ma tepër, kam për t'i pagu këta, po nuk di ku më i shu me i pagu pësë erdi dikush me e pasë sa drejtës. Një. Si nuk i shafë fe verit, i thama ti djallit në dhëtërë që ka caktu së diku shë ka apru, në thot të pavithot në funin e mujtë të dhëtërë që janari që hiku, së mërë kërkush. Shë ti të kuptoha, po ke me rakë që qëfarë, që të karë fatura me lartë? Jo, nuk, e kam me pagu, pësë më karë fatura, më vjen me 3.000 lek, vjen me 10.000 lek, tjetëra më vjen me 5.000 lek. Do me pagu më shumë ti? Po, du me pagu lek që kam hargju. Mirë, edhe kjo halë është dhe kjo? Ja, si ka halë? Se nuk vjen në tonë... Alë në vete është dhe kjo? Një sekundë, nuk vjen në tonë lëshë në gjisët e kalmetit... Për këtë, digjo, për këtë gjë nuk do të them... Më falë... Më falë, jo më... Më banë 100.000 lek, 200.000 lek... Jenë regullë, je fixë. Për këtë gjë nuk do të them shkruke platforma, ti apë fjallën që do të taqoj atët elektriku sonte në shpi. Sonte, do të vinë shpi. Sonte. Do të vinë shpi se ti pas ke hallë realisht. A i do të vinë shpi dhe do të avej faturën, do pagush, tamam. Pa tjetër, më nuk. Po, diska tjetër, që Kalmeti ka disa djemëtri, disa shumë jenë me shkollë të lartë, dhe më vjenë pri shkodët, a me bënim mlejshë dhe vjenë banë kontrolin e sahatëve. Si, është prej shkodëve i vjenë banë kontrolin? Dhe të shpi banë Kalmeti, banë mani që në hikë. Një, e dy të kam një... Jo, kjo është e treta. Jo, mirë, kam i sugjerim. Ju kini shu, kini rritë kontributet e sigurinë shëqërore. Unë e shafë pa... Kam punu inspektor bujkut, pra në
dhe durisë rënële, edhe e kam marrë vesh që kanë kujtë gjërdë, 660.000 lekë të vjetra. Unë thamë se ashtë i gjënë që nuk kanë mundësi publi me pagu 660.000 lekë, ka hekë subvencionet të. Edhe nuk gjelë kush më pension me qatë shumë lekësh. Në është e duket si u studi, për unë përshamu më da. Këtë gjënë. E kuptoha, i ve pak ati zëndis tjetër? Po, po. Edhe du më thani gjënë tjetër. A, dhe i tjetër. Mas ki frikë, datën 16. Si? Mas e ki frikë, datën 16. Unë? Jo, më, i ve. Sheni që le, nuk të hanë. Mos ki mërë. Sheni që le, nuk të hanë. Mos ki mërë akfare se unë kam vetëm një shqetësim. Vjen realisht, jam realisht i shqetësum për ata që i besojnë akoma këtyre. Realisht. I shqetësum për prindër, burra, gra, hiqja ata të bashkive. Pse do të qohet bashkia e Lezhës komplet me punonjës, me të gjithë, ose bashkia Shkodrës, Voltana, atje, përveç këtyre. Por realisht, më vjen keq që ka njerëz që se gëldisen edhe realisht shkojnë mbas Berihajt. Po, për tjerat, s'ka asnjë shqetësim. Urdha. Mirëmbrëma. Unë quhem Artur Bajiti nga Shëngjini dhe nuk kam ndonjë gjë personale për veten time, por kisha një shqetësim, zoti kryeministri, dhe ju falenderoj se shpeshherë ju keni ardhur në Shëngjin, në Lezhë, e më duket se keni krejt vëmendje dhe më vjen mirë këtu te qarku Lezhës, po veçanërisht e kam mohabetin te Shëngjini, te porti i Shëngjinit. Se po shohim që në Sarandë, në Durrës, në Vlorë që janë këto, janë tu bat investime ku digjon, kurse te porti i Shëngjinit kemi shumë familje që atje jetojnë me ato të ardhura. Desha me ditë, nuk jam të folë vetëm në nërmin timë, se kanë shqetësime shumë. Qa ke fjallën konkretisht? Urdo? Por qa konkretisht ke fjallën? Konkretisht, për shumë, qa investimisht do të ketë të porti i Shëngjinit për ato familjarë, sepse ne poshojmë, sepse në vend që me ardhë, nuk them si që kanë ardhë, për të pak të një anijet. Jo, fol, s'ka vlemenet. Të anijet e Shëngjinit. Aty janë shumë familje që hanë bukë. Edhe nuk përshohim, ju nga na juj, po desha me ditë që në lidhje me shqetësimin e këtyre familjeve. Që shqetësimin kanë familjeve? Ma shpiko s'pokupe. Ja, për shemëll, të porti Sarandës, i Vlorës, edhe i Durësit, vinë anije shumë. Kurse në Shëngjin në një muj, mund vinë një ose dy anije. Edhe një traket që ishte, më duket se edhe i... Këtë i gjaunë, i ka thanë maj do vje, se di. Ta shi, më falë, nisi në ushta... Në gjdo port, po të shkosh, thonë, ke portet e tjera shkojnë shumë, ke ne vim pak. Të siguroj për këtë. Unë se kam... Ndërkoj që për portin e Shëngjinit, ne kemi një projekt dhe qëllimi është të bëhet port turistik. Do më në portën Shëngjinit mos vinë më anije me madhra, me që ndosin, po tjetë një port turistik. Pra të vinë anije për turizm. Dhe naturisht edhe për lëvizjen e pasagjerve. Kështu që ky është projekti, pa tjetër pjesa e peshkimin du diskutohet, dhe hapas hapi besoj që do të shkojmë në atë drejtim. Tek porti ekzistues i Shëngjinit. Ndërkohë që projekti i madh i një porti tjetër, etj, mbetet një nga ëndrat e të gjithëve, por për momentin nuk kemi pas asnjë lloj situate ku të mund të themi që kemi investitorë që janë realisht të interesuar. Ka pasur pasere interesime, po s'kemi hyrë në asnjë lloj procesi më të thellë sesa kaq. Për që janë e sinqert me jo. Ja pak zëtë njësë. Jam nga Baldreni.
Falenderoj zoti kryeminist. Nëse rruga e Torovicit ka marrë fund, do ndërtohet se ky. Jo, mos ka marrë fund, do filloj të ndërtohet, no, mos ma bëni si në Vlorë. Në Vlorë shkojnë në Vlorë, i them do bëjmë Lugomaren, të nesmen mjes më shkruajnë në Facebook ku e ke Lugomaren morgënjeshtar. Tani mos ma... do filloj të ndërtohet. Kryetori bashk... ditët që vijnë. Ish kryetori i bashkisë, më mirë po them, ai e ka ndërtuar dy herë ka bën fundin kryetor. Kush është ky? I ky Froni që janë thash. Po le tani edhe të sajtë e kallë vetë. Tashti... Unë po flasë për Torovicën rrugën, do filloj të ndërtohet në ditët që vinë. Ujë përkas... A do jetë për 5, për 10 ditë, për 15 ditë, po unë besoj... Ujë përkas bujësis. Jo më shumë. Bujësis, zoti kryeministër. Unë jam përsekutuar, kuhën gjithë prit aty të ferma jeme, para se të bëhësh kryeministër. Dere të ministri i bujësis, më borit telefon, ke bëhë shumë gabim që ke prit, po ajo s'ka rëndësi iku. Unë kam aplikua të HPR-ja për 5 sektorë grunë, e kam pas faktike, jam shpallë fitus, e kam hjek zite u linje të bërë dokumentat, sepse dokumentat e toks janë njëzit jashtë shtetit, e me zike në mlilë. Më thotë ish drejtori, më thotë shko se ka nërë dhe lekë, thotë për subvencionet për grunin, shkoj atje, jo s'ka ardhë gjë. Marra HPR-en, thotë je shpallë fitus, thotë për vitit tjetër. Gronin e kam mjëllë për këtë vit në thotë. Për kur bëhet fjallë? Për në pranë verë shkoj. Nuk mora asë një lek, asë i kokër leku s'ka marë. Kur i thash, do t'i thëmë dherë dhe kryeministri, i thash në kjo se të kojnë e herën, e merdi një letër, masi u thash, tha ti e shpallë fitus, tha vazhdo, tha letra, tha, por ke një gabim, tha se nuk ke marë letrën, tha të... ish komuna, zdi si që në të, njësit venore. Njësit administrative. Po, ato gjallë nuk ilëshoshin se ishin pëdës, ata doshin me mujtë me na kumëtis më zi, edhe unë nuk mujta me morë. Mirë, leni, tha, s'ka problem. Kjo të ashtë unë nuk e kuptëj. Unë i pata faktike, me morë si mora. Si unë, ka pasfën mërë që kanë kënë për sektor, por nuk kanë aplikua se kanë pas frikin. Unë e provoha kësa i rallën. Unë nuk kam marrë gjahë. Se si a puna, dikun ka në shkua ta, që se u bonë qeveria në thabë aplikoni, edhe ishin faktike. Shiko tani, e para, ne kemi bërë një sistem ndryshe për të letësu aplikimin. Kemi bërë aplikimin me zero dokumenta. Pra, i kemi dhënë mundësi të gjithve që kur aplikojnë, të aplikojnë me vetë deklarim. Jo të mbledhin gjithë dokumentat, sepse ajo që ndodhë të përpara, ishte që mblidhshin dokumenta, bërin gjithë atë mundimin, që edhe shpenzonin, dhe pastaj kur nuk fitonin, dilin të humbur. Ajo që kemi bërë ne është që ju kemi thënë fermerve, gjithkush mund të aplikoj me zero dokumenta, por në rast se fiton, duhet si e dokumentat. Jam shpallë fitues edhe i kam sill dokumentat. Një minutë tani, mbledh mbarë, unë të dëgjova. Ta thash, unë e thash për parë, nuk e kam taku, akoma një shqiptar që thotë së më takon. Tani, që ka ndodhë? Ka ndodhë që shumë nga aplikusit nuk kanë arritë dot të plotësojnë dosjen me dokumentat. Ky është fakt. Rastin tuaj konkret, nuk po them as kështu as ashtu, ty të takon të thush që ke qenë në regu, se këshu e kemi në gjithë jemi në regu, por do të verifikojmë në rast se është kështu si që thua, pa tjetër që do marrësh ato që takon. Po kam frikë se nuk është kështu si shtu. Kam frikë se dokumentat të kanë mungu. Dhe pa dokumenta, ose qovë dhe me një dokument mangut, HPR-ja nuk jep dot lek, sepse nuk mundet do të disbursoj asi fond. Se unë e themë shpesh, këtu kam pa unë, një herë duke kalu rrugës, ishte i tabel, shesim tokë pa dokumenta, kështë dhe numrin e telefonit. Me i fjalë shesim belan, kush do me marë, po ne nuk dim gjoma. Do të shojmë rastin konkretisht, po në qofë se dëshiron përdorë platformën e bashkëqeverisjes, aty, tek Shqipëria që duam, futit gjithë
fut gjithë dokumentat që ke, praktikën, se është e mundur aty, dhe thuj, ky është rrai, për 10 ditë ti do marrësh përgjigje. Në qoftë se është si thua, patjetër do marrësh atë që takon. Është vërtet, vetëm nuk kam dokumentin dhe zyrën. Ah, shef. Jo, ja. Nuk lëshojnë ata. Doli një dokument që se ke. Po ku ta marrun? Ti pa më zërt ata, faktike është ajo. Un nuk mund t'i them atin ama i ma jep. Nuk e napin, se janë punojnë që janë nga ish komuna e PD-s atje, gjithë administrata e PD-s që janë kanë aty janë. Kam shkuar deri te me leku kam shkua me më bërë. Bëj këtë që po të them, pasaj da shikojmë konkretisht. Po të korë më shumë? Bëj të ta shumë konkretisht. Fanë në rritë. Ka dikush tjetër? Jive pak, po. Jërë mirë se erdhen leshën tonë. Kisha dy gjana. Ke boj gjatë bukur, bordi kullimit për të rëvicën. Do të luqë, apo bëtë pak bajate, po jam marrë me atë politike në vogël 20 vjetë, për me në kërshërt për rrugën e të rëvicë. A manë qef jashtë i gjithë i joni që të vishë me kërshërt ti. Në pa mundësi, në e në pati idealit... Unë do vi, po kërshërt, kërshërt i ka policia. Në e në pati idealit kërshërt, sa ma shpejt më së bëtë vonë, se nuk zhgëndjen. Ullu se thashtë që po thu, ullu. Jo, nuk ullu. Shkenjen. Ullu pës në humë kohën këtë është. Unë e thash këtu pun ditësh, nuk po të them të sak datën, po pun ditësh do të filloj ndërtimi, se kam baru të gjitha dhe kontrata po nënshkruet, shu që do filloj ndërtimi rrugës. Pun ditësh. Moskia s'një shqetsim për këtë. Thashtë që po thu se u qove 200 kile, thashtë po në thu në i gjotë. Si? Po ti e ke shkatru rrugën, duke shku ti atje me makinë. Ti që e ke autori. Rruga shkret, pas ka bajt ty. Do da bëjmë me tre shtresa, që mos kesh ati bësh me rrugës. Pa merak, do ta zgjidhim. Kush do fjalën? Në një nga zonja do flasi se vetëm burra kërkojnë fjalën do. Shof asnjë zonjë që flas. Nuk je zonjë ti po ule dorën. Jepja zotnis që është në këmba t'jeve. Përshëndetje zotë kryeminist. Unë kam një hall personal. Afroj pak mikrofonin se nuk dëgjohet. Jetoj. Afroj kështu nga ana jote, jo nga unë, nga vetja. Po pa, vetëm me fungoj. Jo mos ma kthem mikrofonin. Dëgjoj. Rregull. Jepi. Jetoj familjarisht që në vitin 1983 në zonën e Ishullit, Shëngjinit. Po. Jam vetë 7 familje, edhe erdhi puna tek legalizimi, flas. Në sipas vendimit të shitit ministrave që dolën me 2006-ën, u mat edhe me 5 maj 2011 doli emri në gazetë. Kështu që ala nuk më jepet drejt të legalizimit për trollin që kam atë familial. Kur të ka dalë në gazetë, 2011? 5 maj, 2011. Ditën e dëshmorëve, po. Pas e dalë. Po, sa herë ka dalë në gazetë në kohën e Saliut, unë po them më mbrapa, po, atëherë sa legalizime janë bo nga ato dil në gazetë dhe pastaj ikë në gazetë dhe ti ngelesh me dëshmorët, ohu. 2014 kam bërë dy letra. Më ke kthy përgjigje edhe drejtërisë legalizimit edhe personal mua. Vazhdojnë si pas vendimit këshillit ministra numër do më thon asë gjome. Asë se. Tani, shkruaj të platforma Shqipëria që duam .al dhe për 10 dit do marrësh përgjigjet sakt. Të takon, s'të takon. Faleminderit. Jive pak ti zotnisë tu, se s'kemi më të mirë të shi. Hajde. Përshëndetje, zoti kryeministër, edhe mirë se na erdhë. Uroj suksesë në detyrë. Po. Unë jam një qytetar si origjinë nga Mirëdita, gëzis Mirëdita. Aktualisht banoj në Laç. Në? Në Laç. Laç. Po.
si lagja është lagja numër 4, ama me një banesë jam në lagjën numër 2. Do t'ju, nëse është mundësia të më dëgjoni, do t'u them 4 probleme që kisha. Problemi i parë, në Gzish Mirëdit, me hidrocentralin e Shapmollës, banesa që kam pas dhe toka më është përmbyt. Por, një fatkesi imja, se këto prona kanë qenë emër të babit, e para, e dyta, ka pas edhe pjesë toke të paregjistruar, pra prap ka qenë emër të babit. Duke qenë kjo mungesë dokumentacioni, edhe sot, këto prona unë i kam të përmbytura dhe nuk po arri. Me një avokat kam bërë vetëm një punë, pasi kam përfunuar aktin e trashëgimisë nga babi tek pjesëtarët e familjes, ajo dosje ndodhet në gjykatë kushtetuese. Problemi i parë. I dyti, kam qenë punojnë zbulgjesh në Shënkollë. Jam transfiruar në paraburgimin Bradashesh. Para fat kohor, prej 8 muajsh, dy largime nga detyra, me dy vendime në kohën afat në komision të apelime. Po të them, edhe leta në gjënë të gjithë këta, me largimin e dytë, me drejtorin auditit të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, është rezultue që largimi i dytë që është bërë nga detyra, janë marrë 8 pagat të mijat me bërdoro falso. Edhe unë prapë pa punë. Edhe problemi tretë. Në vitin 2008, kam fitu statusin e të pastreve në bashkim Kurbin. Kam qënë punë me burit. Kam venos edhe banesën, ka qënë edhe paga, kriteria saj, edhe përsëri me një vendim të Këshillit Bashkiak, ka ikë numri rëndor i fondit në BKT. Është qetërsue, ka marrë tjetër kurs. Është e sigurt kjo. Edhe e fundit për ju, për këtë të kërkoj ndjesë, zoti kryeministre. Edhe e një gjova për sot që ti ndihesh këtu, edhe erdha. Bashkëkryetari yt i Partisë Socialiste, jam trajtu me njëmë sociale deri në vitin 2017. Në fund të 2017 nga largu edhe nga skema njëmës ekonomikë. Pra pa tokë, pa shpi, dy persone kam invalida mre. Edhe sot leshi, sot hikë sot e mere njëmën sociale, sot ke partijet dhe mërë atyje. Ju përshëndes, sa shkirë. Po, e kuptoj. Tani, ta filloj nga fundit. Po. Spari jërë, ndimën ekonomike nuk e jep kryetari bashkisë. Kështu që e fute i qikë si tepër. Ndimën ekonomike nuk jepet më përvecse nga sistemi kompjuterik ku se cili futë të dhënat, dhe është sistemi që bën kualifikimin e personave si pas të dhëna. Është sistemi që e kemi shtrinë në gjithë Shqipërinë, që është punuar bashkë me Bankën Botërore dhe që ka pastruar një mas të madhe ata që si u takon, dhe ka arrit me fut 11.000 familje që nuk e mërshin do të gjallë në botë se ishin realisht në situatë shumë të vështirë dhe asë njeri nuk i logariste për gjallë. Kështu që, por, sistemi nuk është perfekt. Ka raste që nga verifikimet ka rezultuar që është dashtë bëhen korrigjime. Kështu që, për rastin tuaj, do ta shikojmë konkretisht dhe do t'ju japim përgjigje. Mjafton që mbas takimit t'i japësh emrin dhe koordinatat personit që do të vi të takoj, tani, direkt. Do ishte mirë që për pjesën tjetër, që ka të bëj me historinë e punës e tjere,
ta bëje, ta qoje rastin tek platforma, tek Shqipëria që duam. Është shumë e thjeshtë, mund të shkosh tek zyra e bashkisë, mund të shkosh tek zyra e postës, mund të shkosh tek zyra që kemi hap ne për të ndihmuar njerëzit që të aplikojnë në platformë. Edhe këtu në Lezhë është zyra diku afër që kush tek zakcit. Te ngjit me prefekturën që mund ta bësh këtë gjë. Për rastin tjetër. Kështu që këto do t'i shohim. Për sa i përket asaj të gjykatës kushtetuese, është një gjykatë kushtetuese, do ta është çështje gjykatës, është çështje jonë. Por tek ajo e ndihmës ekonomike nuk kote fute kryetarin e bashkisë në mes, se nuk ka lidhje fare as si kryetar bashkie me ndihmën ekonomike fare. Për para po qysh prej vitit kaluar jo më. Jo, me kanë fjallën që nuk ka lidhje, pastaj jo më nuk e dyshoj fare unë po të them si bëhet, si jepet ndihma ekonomike, është e centralizuar me kompjuter, nuk mund të futet dot kush e ta bëjë si doj. Është kompjuteri që i nxjerr rezultatet sipas dhënave që futet për çdo familje. Dhe për këtë dhe është bërë për të hequr pikërisht këtë ndërhyrjen e kryetarëve të bashkive, ndërhyrjen e këshillave bashkiak. Këshilli bashkiak i Kuksit i jepte ndihmë ekonomike vetes vet. Gjithë anëtarët e këshillit bashkiak të Kuksit merrshin ndihmë ekonomike. E ndashin vetes vet dhe ishin rahat. Kjo nuk ekziston më sepse sistemi tani nuk kalon nëpërmjet vlerësimit të personave, por kalon nëpërmjet vlerësimit të kompjuterit. Është komplet gjë tjetër. Mirë, unë ju falenderoj shumë për këtë takim edhe për durimin edhe për pyetjet që ngritët dhe bashkë do takohemi te rruga Torovicës. Dakord? Ti do rish nga ana knej që mos të hapësh në i... Ose do hapësh dhe i groba ti dhe pasaj do fillojmë të ndërtojmë rrugën, pun ditësh dhe ju siguroj që jam shumë vetëdijshëm që ka shumë më tepër për të bërë akoma se sa është bërë, por nga ana tjetër një gjë unë e di mirë, edhe ju e dini mirë dhe çdo njeri që shef me sytë e vetë, dëgjon me veshët e vetë dhe mendon me kokën e vetë e di mirë. O e bëjmë ne këtë vënd, o askush tjetër se bënd dot. Faleminderit.